Një sezonit dështuar në fush, kontrata që përfundon këtë muaj dhe një ofert me pag më të ullët që nuk është marë në konsiderat nga Alban Hoxha. Portieri komëtarës dhe partizani janë në prak divorci. Pritet vetëm zyrtarizimi sepse praktikisht qëndrojnë të ndarë në shtëpit të pak të nderi më 30 qërëshor kur përfundojnë edhe detyrimet kontraktuale. Partizani ofroj kapitenit kontratën e rep, por me termat financiar që ishin dukshë më të ullët se paga aktuale. Oferta u refuzua nga portieri duke bërë që mardonja të krisej. Si dënim, klubi urdoroj që në ndeshje e fundit në i kuksit, Alban Hoxha të mos luante për të qëndron dhe në stol. Gardiani e refuzoj vendimin dhe përfundoj në tribun, dërsa klubi njoftoj se 32 vjeqari ishte i dëmtuar gjatë në zemjes. Gjithë shka ka ndodur në një period kur klubi dhe drejtuesit e kush janë në qendër të akuzave nga tifozët dhe opinioni për recurin e dobut, fillimisht me trajnerin Lerda dhe tashmë me italianin tjetër Adolfo Sormani. Aktualisht, partizani është në zonën play dhe rezikon rënin nga kategoria. Për momentin janë pjesë e partizanit sepse kam kontrat me klubin dheri në fund të muajt qërëshor. Në këto momente nuk mund të them asë për të ardhmen, kur të përfundoj sezoni do të vendosë më të mirën. Qështja Alban Hoxhës lidhet sa me finansa ta që dhe me problemet brenda skuadrës. Ndërko kapiteni nuk sërvitet me ekipin dhe është praktikisht i larguar pasi pret vetëm përfundimin zyrtar të kontratës për të gjedur klubin ardhëshëm. Portieri do t'jap fund aventurës 7 vjeqare me të kusht, ku fitoj edhe titullin kampion, ndërsa humbja me madhe është e partizanit. Në vitin 2019, kërë i qytetasit mund të kishim përfituar më tepër se 200.000 euro nga shqitja e hoqës të Kjevo Verona në Serie A, por pretendimet financiare dy më të larta të partizanit ndikuan që marveshja të mos realizohi.